Obuti është zona me prekur nga përmbytjet në stinin e dimit në bashkinë Shkodër, në prag të sezonit të dimrit, maste vetëm për të përballuar përmbytjet janë marrë vetëm nga banorët, një gjë e tillë bëhet me dije nga kryeplaku i fshatit Gregor Pemaj, i cili thotë se nuk është marrë asnjë mas nga shteti, a i tregon ku duhet ndërhyet. Masat derisat, vetëm që ka marrë populli vetë për regji, nga shteti nuk ka marrë asnjë mas. Asnjë mas? Ja, nuk ka marrë asnjë mas, për vetëm faktor, si është faktor për shkamota, tanë faktor që nja kanalu ndër kërkesa mram. Për qamja në rrugë, se në kërkaj i kërkaj i gjatë, mëtët vërgjimisht, kërkaj i linjës mëtët vërgjimisht mamë. Dhe këna kërkuj qamja rrugët, para një vitit, nuk o realizu, jetesh ja kam vonë për bënit becit, ata në bashki shola vinë e qajnë, para sy me bojt e shkarkimin kërkaj në gjatë ka, ose të shkaj në mojtë ka hinga dhëmë. Duke u ndalë tek shkarkimet e hidrocentraleve, Pemaj kërkon të vijë një specialist ish partisë së punës në diga dhe jo specialist partije. Kam kërkuar si më vonë një specialist ish i partisë së punës në diga, jo specialist partije. Me partisë, me parti, a i shkon si mas kajt vetë. Janë i do të ndalët më mund, shesin sa shesin, vjallin gjysin e paru, edhe popullë e mësën e thërë mësën nuk e në emergjantë të civile. Ta shkarkimet, me karikter, me regull, unë e dini velin e bunë sa bonë, një më kërplak i vjetër. Jam i rregull me këtë punë. E buna bon, 700, 800, 900, 1000, 1200. Dhe të 1200 që fusha nuk rëzikohet, popi nuk rëzikohet. Këta bu me pasë specialistin atje, a i dinë sa mi bo shkarkimet. Se e s'kur t'i shkojnë kota 3 metra pa shku me e dikë, se e ban shkarkimin 700, edhe e ullë ta mund nivel, edhe më natë kështën, edhe nuk do më dohet asë popi, asë fusha, një në i kohë në mija më dhe. Në i kohë në mija, në i kohë të uni. Në vetë se këra pasë zotin në vedi, e lu zotin shumë, me në pështu me ropë, e me gjona. Unë kam pasë dy komplekse në shpi, lopë edhe dele. Një komplekse dhe dromë jekë lopë. Para sy se muftofën, më ru në nuj, me kaj mujt, dhe mujt në nuj. Në vitet e fundit e largua shumë familje nga kjo zonë, ku shkako kryesor janë përmbytjet.